Edhe faleminderit shumë për privilegjin që ta përfaqësoj, po ta prezantoj misin e Kosovës për vitin 2025. Para se ta bëj këtë, dua të njoftoj se më kënaqësinë dhe nderin më të madh Miss Kosova, Miss Universe Kosova nga viti 2026 do të mbahet zyrtarisht në Kosovë. Wow! Një super lajm dhe shumë faleminderit tani. Këtë iniciativë kemi marrur unë bashkë me Eduard Dedën dhe mezi presim që ta bëjmë bashkë këtë show të talentit, të kulturës dhe të bukurisë së bashku në vendin ton aty ku i përkat. Suksese të dyve në këtë aventurë të re, ndërkohë. Eriona, më mirë si prezantuese apo e ftuar special? Teni mirë dyat, mirë po kësaj radhe kom pas fatin me shiu pak ma shumë nga publika, kështu që s'po moj me zgjedhë. Pankt, e ke shijuar pankt. Pa tjetër. Cila nga këto dy finaliste që përshikoni në qendër të skenës do t'jetë triumfuesja e këtij edicioni? Vajzat kanë emocione, janë të buzëqeshura. Njëra prej tyre do të ketë fatin përfaqësoj Kosovën në Miss Universe dhe do të hapim tani zarfin për të parë se cila prej tyre do të mbajë në kokë këtë kuror të jashtëzakonshme dhe mund ta lexosh ti. Unë e kom përjetu këtë ndjenjë, po besoj që është pak ankt, mirë po. Miss Universe Kosova, për vitin 2025, është Dorea Shala! Urime Dorea, urime! Suksese! Dorea Shala përfaqëson Kosovën në Miss Universe 2025. Si dhe shoqëruesja e parë Miss Universe Kosova, Alba. Alba Fazlia, suksese, shoqëruesja e parë Miss Universe Kosova. Kurora për të dyja vajzat. Lule, suksese të mëtejshme. Faleminderit Eriona. Shumë faleminderit Eriona. Ishte kënaqësi. E shijon këtë moment Dorea Shala. Dorea, të urojmë shumë suksese në Miss Universe 2025. Duar trokitje për Dorea Shala, ndërkohë Alba Fazlia, shoqëruesja e parë e Miss Universe Kosova.